i burgosur i vetëm, i cili nga qili arriti të zgjidhë i deputet në Parlamentin Evropian. Rasti tjetër është shënuar në Itali, ku Ilaria Salis mori 165.000 vota në ciklin e Aleancës së Gjelbër dhe të Majt. Salis është një mësuese nga Monza, e cila njihet si antifashiste me bindje të majta dhe që prej 15 muajsh ndodhet e burgosur në Hungari. Lajmi u bë publik në mbrëmjen e së dielës nga lideri së majtës italiane Nicola Frattoiani në komisionin e zgjedhor në Rom, i cili deklaroi se duke filluar nga sot Salis është një eurodeputete. Nga këtu dërgojmë një përqafim të madh për Ilaria Salis. Betejë për demokraci fiton sot, por do të jetë edhe më e fort, shtoi zëdhënësi i të gjelbërve. Pas publikimit të fotos në gjukat me zinxhir në kyçet e dorës dhe kyçin e këmbës, rasti i Ilaria Salias mori vëmendje maksimale të të majtëve, e cila u fokusua kryesisht në temën e shtetit së drejtës. Salis u bë pjesë e listës së Aleancës së Gjelbër dhe të Majt me qëllimin e vetëm se zgjedhja si eurodeputete mund të ndikonte në lirimin e saj. Video e Salis nga gjukata hungareze u bë ndër videot më të klikuara në TikTok, duke rritur popularitetin e saj. Pas qëndrimit për rreth 14 muaj në paraburgim, Ilaria Salis tashmë po mbahet në masën e sigurisë arrest në shtëpi në Budapest. U deshën disa ditë për të zbatuar vendimin e gjyqtarëve pas pagesës me kusht prej 40.000 eurosh. Salis u arrestua me 11 shkurt 2023 së bashku me dy aktiviste gjermane në akuzën e pjesëmarrjes në rrahjen e tre militantëve të ekstremit të djathtë, duke u akuzuar për pjesëmarrje në grup kriminal. Pas muajsh tensionesh diplomatike dhe protestash kundër Hungarisë për paraburgimin e Salis, çështja e aktivistës mori një kthesë pasi ai u emërua nga Aleanca e Gjelbër e Majt në Itali si kandidate për zgjedhjet europiane, ku rezultoi dhe fituese.